grandi. Po për qeu zgjedhja, me gjithë se ishte një material muzikor, jo i formës klasike, strofë, refren, etjere, etjere, zhvillim, një këngë që mbështetet kryesisht tek interpretimi dhe tek ato lullet dhe tek nuancat, ngjyrat që sjell secili nga këngëtarët. Dhe më erdhi mirë që secila prej jush nxori zërin e vet. Por gjëja që më pëlqeu më tepër ishte shoqërimi. Domethënë zërat e dytë, të tretë ato ishin. Tuna? Mua në fakt më pëlqejnë shumë grupi Natyral, këtë e kam thënë shumë herë. Edhe betem një suportuese shumë e madhe juaj. Megjithatë, performanca e sotit për mua ishte pak individuale në krahasim me performanca tjera. Atë që secila nga ju është talentuar dhe interpreton e din fakti që jeni këtu është i mjaftueshëm. Megjithatë, bashkojeni forcat tuaja sepse jeni 5 vajza të talentuara, 5 vajza good looking, 5 vajza me karaktere shumë të veçanta. Bashkojeni forcat tuaja edhe nga java tjetër ju pres si një grup i fuqishëm. Bravo. Soni, do doja të përgëzoja Albanin për zgjedhjen muzikore dhe për arritjen e këtyre vajzave që nga java në javë po vinë shumë më profesionale. Do doja të përgëzoja për të performancë, për harmoninë në zëra dhe gjithashtu për individualitetin tuaj në vokal. Dukeni shumë bukursonte. Pamja juaj sot është admirueshme. Albani, kënaqur? Jashtë masë i kënaqur. Vajzat gjithmonë më kanë bërë të ndihem mirë dhe më kanë bërë që të ndihem i shplodhur edhe pse lodhemi së bashku edhe gjatë javës duke punuar me të gjithë stafin dhe them që ja vlen. Këto janë kënaqësitë që merr një njerëz që punon në këtë profesion. Kjo është një nga kënaqësitë. Janë pesë vajza realisht shumë të talentuara. Ideja është që këtë javë donim që të vini me një këngë soul jazz e cila tregon vlera, tregon emocion, ka tekst, ka interpretimin në mimik, pra që të tregojmë që vajzat janë shumë të kompletuara, dinë të bëjnë gjithçka, sepse janë një grup dhe kështu duhet në rastin e një grupi. Isha gjatë gjithë kohës shumë, ndoshta mimika ime kur ato këndojnë është shumë kështu e ngrirë, por është aq delikate kjo performancë, sa që duhet pa tjetër që t'jem sa më neutral, sepse çdo lëvizje ime mund t'i dekoncentroj. Një performancë me sukses, jam i bindur që sonte do votoni dhe do votoni shumë. Natyral, vin nga Kosova dhe Maqedonia, një grup që shpreson të funksionoj edhe për te X-Faktorit, ne do të investojemi maksimalisht që vajzat a vazhdojnë karierën dhe për te këti seriali. Juve po argëtoheni, si po jetoni X-Faktorin, kimia funksionon midis të pestave? Është kimia shumë e mirë, por X-Faktor ka disa regula që dhe qme. Ka regula, sigurisht regula të repta, ku ka pa disiplin, ka ligje mësa këtyo regula. Më thuaj disa për e tyra, më thuaj. Konkurentët nuk guxojnë dashuroj me njëri tjetrin, duhet mos talon mësimin dhe provave, duhet fillojmë 9 pa 5, jo 9 me 5 minuta. Dhe të jeni shumë? Shumë të sakt. Mirë njohës gjithë këti produksionit. Mirë njohës publikut që ju voton, që ju voton dhe ju pëlqen, janë vajzat e grupit Natyral, të cilave sonde na ju ka ndodhur dhe një surpriz tjetër. Na vjen një kosh me 100 trëndafila të bardhë këtu në klan. Po i shikonim dhe po thoshim, për kë janë këto trëndafila? Të tëri pëlqejnë surprizat. Shohim vetëm një diçitur për Natyral. U çuditëm në fakt se njeriu mbeti anonim, ai që i dërgonte ose ajo që i dërgonte, dhe çudia ishte që ky kosh me trëndafila nuk vinte vetëm për njërin prej tyre, po vinte për të pesta. Vetëm në sall dolën 20 kandidat që i kanë dërguar, kështu që është shumë domethënse. Kandidat. Votoni. Pandi në fakt sapo e zbuloi edhe një rregull për neve për juri, nuk e di se duhet ta bëjmë publike.
Ai rregulli që edhe ne teorisë nuk duhet dashurohemi me njëri tjetrin. Në mënyrë. As me konkurrent. Se do t'ju merrte shumë energji kjo çështje. Prandaj gjithë përshëndetje do shkoj këtu. Që ne jemi të dashuruar më i zet. Në fakt. Edhe ti e thua ndonjëherë. Po më bukur kur e thoni ju, më bukur. Ashtu, ashtu. Po Luria është dashuruar. Ma konfirmoni të katërt këtë. Ju të dy po, ka të dy këtej nuk e di se si janë çështjet, po. Gazetat ta marrin të gatshëm këtë lajme dhe fundjava vetëm për këtë të shkruaj. Mirë shumë, goca, urima atëre, suksese për sonte, të merrni sa më shumë vota në X hapësirë natyralë.